Duhet jenë të pakta ata që kanë dëgjuar emrin e Omar Khayyamit, poetit të famshëm persian. Noli i madh ka shqipëruar mjeshtrisht për lexuesit tanë, ndërsa në perëndim u përkthye dhe u botua në vitin 1859 nga poeti anglez Edward Fitzgerald. Pas kësaj do bëhej një nga veprat më të njohura më të referuara në antologjitë poetike të gjuhës angleze. Emri Khayyamit u bë aq i njohur në mesin e anglishfolësve saqë u themeluan organizata për nder të tij dhe poetëve tjerë persian. Të joshet dhe fjala e tij poetike. Një ëngjëll më tërhiqte në xhami, një djallë po më zvarrishte në dolli, po vere kuqe e fitoi davan, gërshet këtej dhe andej hardhi. Thuhet se ka jetuar 83 vjet, domethënë nga viti 1048 deri në vitin 1131. Dhe më interesant është formimi i tij i gjithanshëm. Ishte astronom, matematikan dhe filozof. Ajo që e bëri të njohur të famshëm në gjithë botën ishte vepra e tij poetike Rubairat. Në lindje njihej kryesisht si shkencëtar, si astronom dhe matematicien që kontriboi në kalendarin Jalali, një tabel diellore që korrigjoi kalendarin islamik, dhe si një filozof, punimet e cilit ndikuan në lëvizjet ekzistencialiste dhe humaniste. Deri në kohët e fundit, Khayyami nuk njihej në thellësinë e tij dhe nuk krahasohej me Rumin apo Shirazin. Ai ka guxuar të ngrej dorën kundër Zotit pikërisht në shekullin e 11, atëherë që konsiderohej herezi. Poezia e tij është sikur të ishte shkruar sot, domethënë pas 10 shekuj, ndërsa filozofia që ka lënë si trashëgim është krejt ndryshe, domethënë se kemi të bëjmë me një fenomen krijues të papërsëritshëm. Autori i kësaj llojtie i referohet poetit Edward Fitzgerald, i cili ka bërë kërkime të shumta. Mes këtyre rreshtave kam shkëputur disa fragmente për kënaqësinë tuaj. Persiani shquar ndoshta ka shprehur brendin e tij, le të themi se lexojmë një monolog që sjell fjalët e shpirtit të rrëzuar. Mos qajur mi, mos u mërzit më kot, se rrotën botës nuk janë drejtim dot, por rrimënjani qete bëj se hir shakat që na bën një madhi Zot. Për Khayyamin, megjithse një musliman i devotshëm, realitetet e dhimbshme të ekzistencës njerëzore nuk mund të shpjegoheshin me insistimin kuranor për një Zot të dashur por të padukshëm, që kishte krijuar botën sipas një plani. Besimet e tij e sollën atë në konflikt me juristë të devotshëm musliman, dhe kështu ai uli ligjërimin publik dhe me siguri shkroi poezitë e tij për vete. Këto poema, me vedi apo jo, varen nga sistemi besimit para-islamik persian, i zorvanizmit, në cilin kohë e pafund është krijuesi dhe kontrolluesi të gjitha gjërave. Jeta e njeriut është e paracaktuar dhe e shkurtër dhe nuk ka asgjë që mund të bëjë më në fund për ndryshuar fatin. Gjykimi vetëm racional i hapur për qenie njerëzore ishte të shionte jetën sa mirë që të mundte, me pije dhe në shoqërinë e femrave. Khayyami lindi në Nishapur, në verilindjen e Iranit të sotshëm. Aty e kaloi pjesën më të madhe të jetës tij. Me siguri që prindërit i ka pasur të klasës lartë, sepse ai u dërgua për të studiuar me mësuesit më të mëdhenj të qytetit, që pranonin vetëm student nga familje të shquara. Një nga mësues ishte matematicienti Bahmanaur dhe mjeku i famshëm Avicenna, i njohur për teoritë e tij të psikikës njerëzore. Mësuesi i tij më i hershëm, me sa duket, ka qenë imami i Nishapurit, studiues i njohur dhe sipas Edward Fitzgeraldit, imami e ka njohur edhe me vezirin e ardhshëm të Bagdatit, të cilit i kërkoi me përulësi nëse mund të jetonte paqësisht dhe të ndjek studimet e tij shkencore. Ai u shpërblye me një pagë dhe u kthye në Nishapur. Ai gjithashtu ishte në gjendje të rishikonte dhe përmirësonte punën e Euklidit me lehtësi dukshme. Ai kontriboi në të kuptuarin dhe përdorimin e algebrës dhe gjeometrisë, duke punuar në atë që ai e quajti aritmetik të pastër, e cila mundsoi ndjekjet e tij astronomike. Në vitin 1074 udhëtoi në Iran si vëzhgues i dobishëm në përsosjen e kalendarit Jalali, një kalendar diellor i konsideruar shumë i saktë se kalendari Gregorian, ende në përdorim në rajonet e Iranit të madh. Po a besonte Khayyami te Zoti? Publikisht shfaqej si i tillë. Në veprat e tij filozofike e argumentoi Zotin si një qenie të nevojshme, nga i cili vazhdon gjithçka tjetër dhe në përputhje me rrethanat, vullneti i lirë njerëzor i nënshtrohet vullnetit hyjnor. Meqense njeriu nuk ka kontroll mbi atë se kur do të lindë, në cilin rajon ose në çfarë rrethana, jeta e një personi fillohet domosdoshmërisht përtej aftësisë dikujt për ta kontrolluar dhe vijon nga ajo pikë me jetën e paracaktuar nga vullneti i Zotit.
Nëse është kështu, atëherë Zoti është gjithashtu përgjegjës për të keqja në botë. Një kundërshtim serioz i përkufizimit, duke pasur parasysh se Zoti për të qenë i denj për adhurim duhet jetë i mirë. Kayami anashkalon këtë dilemë duke e karakterizuar të keqen si mungesë të së mirës. E keqja shfaqet kur direktivat e Zotit injorohen. Kayami përparon teorinë e artikuluar më vonë si hierarkie e nevojave nga psikologu Abraham Maslow, sipas të cilës askush nuk mund të ndjek vetë përmirësimin ose qëllimet më të larta derisa të përmbushë nevojat themelore të jetës. Ai shkruan se Zoti krijoi speciet njerëzore që nuk është e mundur që ajo të mbijetojë dhe të arrijë përsosmërinë, përveç nëse bëhet përmes reciprocitetit dhe ndihmës. Derisa ushqimi, rrobat dhe një shtëpi që janë thelbësorët e jetës nuk përgatiten, mundësia arritjes së përsosmërisë nuk ekziston. Ky koncept është gjithashtu njehon e Aristotelit, i cili në Etikën e tij thotë se qëllimi i jetës njerëzore është lumturia, por për të arritur këtë gjendje, s'pari duhet këtë siguruar nevojat fizike të dikujt. Pra, duhet bëhesh i lumtur duke dhënë jo duke marrë. Koncepti i virtytit i Kayamit, i përcaktuar në përputhje me parimet më të larta të vetvetes, është gjithashtu shëmbëltyre mendimit të Aristotelit, ndërsa argumentimi i tij në lidhje me thelbin që do të thotë ti je njeri është platonik. Studiues të veçantë mendojnë se autori Rubairave nuk mund të jetë i njëjti me Omar Khayamin, që shkroi ligjëratat filozofike. Rubairat në fund të fundit kundërshtojnë ndjekjet intelektuale në favor të verës, shoqërisë së mirë dhe këngës. Kjo kritik sidoqoftë injoron faktin se ligjëruesi i poezisë është një personazh imagjinar, i cili mund ose nuk mund të flasë për autorin. Edhe nëse ai është filozof i poet në çdo epokë apo kulturë, nuk është gjithmonë në gjendje të balancojë plotësisht të dy palët në mënyrë të barabartë gjatë gjithë kohës. Atë që e shpjegon filozofi, poeti tërhiqet kundër ose hesht. Askush nuk kundërshton që Kayami shkroi poezi, vetëm se ai mund të mos ketë shkruar pjesët që përbëjnë Rubairat që mbajnë emrin e tij. Kayami si poet është pranuar dhe dëshmuar nga disa personalitete të kulturës persiane. Të tjerë mendojnë se libri mund të jetë vepër e një poeti tjetër. Gjithsesi, duhet të theksojmë se vargjet e poetit mesjetar ngjajnë me diamantet vendosura në gjerdanin e një mbretëreshe persiane. Poezia e Omar Kayamit zvendëson një verë 1000 vjeçare. Është e kot të lodhemi të gjejmë varietetin e rrushit dhe pronarin e vreshtit. Faleminderit. Mos qaj urmik, mos u mërzit më kot, se rrotën botës nuk janë dreqim dot, por rrimënjani qete bëj se hirë shakat që na bën një madhi Zot.